manipuluara gjithçka tjetër. Datë 8. Dhe tashmë hidhet kjo komerdare dhe Vučići merret me të dhe ngre gjithë popullin serb prapë thotë po serbët po përzohen, po ndodh genocid. Po ndodh pastrim etnik në Serbi për shkak të heqjes dinarit, ndërkohë që për pastrimin etnik që ndodh në Preshev Medveç dhe Bujanovs nuk kundër përgjigjet në asë mënyrë. As Albin Kurti, as e drama. Pra ju po thoni që e gjitha kjo është një lojë dhe Albin Kurti për mua, për mendimin tim, po shpëton në një farë mënyrë Aleksandër Vučić në një moment. E gjitha kjo është një pra i ka hedhur komerdaren, thonë ju, për ta shpëtuar. E organizuar, e mirë menduar dhe e mirë mbështetur edhe nga faktori ndërkombëtar. Pse është e mbështetur nga faktori ndërkombëtar? Cilët aktualisht po lozin një lojë duke shprehur në mënyrë të vakët, me disa deklarata të vakta që jo pa ashtu, jo pa kështu, pa u marrë me pa. Shikoni, menjëherë sa Albin Kurti bëri këtë, Serbia bëri një reagim tjetër, pra menjëherë u ankua në Këshillin e Sigurimit. Po. Por nuk mund të ankohesh menjëherë në Këshillin e Sigurimit pa mbledhur një Këshillin e Sigurisë Kombëtare gjitha. Pra, i kishte paraprgatitur Serbia këto, sapo ndodhi. Përse ndodh kjo? Aktualisht kemi të bëjmë me atë që quhet Zajenicë. Zajenicën Albin Kurti e ka pranuar në marrëveshjen e Horit, në Hor. Po. Por e ka pranuar gojarisht, pra verbalisht, po jo me shkrim. Në rast se kjo marrëveshje do të nënshkruhet midis Kosovës dhe Serbisë, normalisht që Serbia merr atë që dëshiron. Por edhe Kosova merr atë që dëshiron, sepse ky nënshkrim i kësaj marrëveshje parashet që Serbia ta njohë Kosovën, nëse nënshkruan. Serbia nuk ka interes dhe nuk dëshiron ta njohë Kosovën. Dhe e çon këtë çështje në Këshillin e Sigurimit me mentalitetin dhe me mendimin që në rast se hap Këshilli i Sigurimit, kjo Zajednicë të miratohet në Këshillin e Sigurimit. Dhe kështu që Serbia ta përfitojë Zajednicën nëpërmjet Këshillit të Sigurimit, të sërish të vazhdojë mos ta njohë Kosovën. Pra thjesht po los Vučićin në këtë mënyrë. Dhe unë jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar që Serbia e ka bërë këtë gabim, që ka vajtur në Këshillin e Sigurimit, sepse në Këshillin e Sigurimit duhet kishte vajtur përpara Shqipëria dhe Kosova për ndryshimin e rezolutës 1244. Çfarë do lloj ndryshimi dhe çfarë do lloj bisede rreth Kosovës për të ndryshuar çdo gjë në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës në Këshillin e Sigurimit do të thotë që duhet preket rezoluta 1244 dhe po prek rezoluta 1244. Atëherë ajo në hap rrugën edhe neve që të kërkojmë ndryshimin e pikës kryesore të kësaj rezolute, që është pika 3 pika 4, që thotë që Kosova është pjesë e pandar e Jugosllavisë ose asaj çfarë mbetet nga Jugosllavia. Pra në momentin që hiqet kjo pikë, automatikisht kemi çfarë bisedojmë me Serbinë, sepse jemi të pavarur dhe bëhemi pjesë e OKB-s. Pra unë uroj që këtë gabim që kanë bënë serbët ta çojnë deri fund, sepse edhe nga e keqja vjen e mira. Ti e quaj një gabim, ëh? Unë e quaj gabim sepse në momentin që do ta ata do kuptojnë që po hapin rrugë që edhe neve ta ankohemi, pra kur ata do ankohen do kërkojnë ndryshim të kësaj rezolute, atëherë edhe neve na lindë drejta të kërkojmë, sepse neve jemi pjesë atar, duhet ta kishim bërë. Sidomos këto 2 vjet që Shqipëria u dhiqte Këshillin e Sigurimit, duhet ta kishte bërë, duhet ta kishte ngritur, duhet kishte folur për këtë pikë dhe duhet kishte folur edhe për shqiptarët në Preshev Medveç dhe Bujanovs që po ndodh genocid etnik dhe pastrim i pasër etnik. Nuk i ka folur as Serbia, as Kosova, as Shqipëria, se ka hapur njëherë këtë çështje. Askund nuk ka guxuar të hapi. Po e hapin serbët, shumë mirë që po hapin. Ata po akuzojnë sot Kosovën për pastrim etnik. Atëherë le t'i akuzojmë edhe ne për pastrim etnik. Le t'i hedhim tavolinë të gjitha gjërat. Okej, zoti Deliu, pse nuk e ka hapur Shqipëria këtë pikë që thotë zoti Goxha? Pse nuk e ka ngritur?